Prej nesër hiqet terrasishtora policore dhe lëvizja qytetarëve do të jetë e lirë në çdo kohë dhe në gjithë territorin e vendit, ndërsa nga dita e njëjtë do të hapen kafeteritë dhe restoranet, por në to do të lejohet shërbimi vetëm në terasa të hapura. Kryeministri Oliver Spasovski tha se për objektet hotelierike me hapësira të mbyllura do të vendoset gjatë periudhës në vazhdim. Nga nesër 27 maj tërësisht shfuqizohet vendimi për regjim të veçantë dhe ndalim të lëvizjes në përgjithë territorin e Republikës e Maqedonisë së Veriut. Nga etja 28 maj, fillojnë me punë objektet hotelierike në Republikën e Maqedonisë së Veriut me një protokoll të qartë për punën e tyre në pjesët e hapura, gjithsesi verandat e këtyre objekteve. Ndërsa puna në për pjesët e mbyllura dhe në objektet të cilat nuk kanë veranda, do të regulohet në fazën tjetër. Nga një korik, qërshor më falim, 2020, do të ndalojnë se ekzistuar i konkluzionet e qeverisë me të cilat kategorit të ndryshme të punësuarve janë të liruar nga puna, puna nga shtëpia, udhëtim për punë, drejt qytetit të Shkupit, organizimin e procesit të punës me rotacione dhe masa tjera të ndryshme dhe rekomandime. Dhe ky vendim do të jetë i bashkangjitur me një protokoll të veçantë për punë. Për prindërit që kanë fëmijë nën moshën 10 vjeçare ose fëmijë që të moshës parashkollore, për të cilët do të pritet vendimi për fillimin me punë të qerdheve. Në mbledhjen e sotme me rekomandim të Komisionit për Shëndetësi, qeveria ka miratuar edhe disa vendime dhe protokole për hyrjen e shtetasve të Maqedonisë së Veriut në vend diplomatëve të huaj, ndërsa ka angazhuar Komisionin për Sëmundje Infektive të përpiloj edhe protokol për hapjen e tërësishme të kufive në bashkëpunim me vendet fqinje. Sot e miratuam edhe protokolin preqis për hyrjen e qytetarëve të Maqedonisë në vendin tonë, si për mënyrën se si të punojnë me vizitorë dhe me punë në për hapësirat e hotelit. Të gjitha lehtësimet e masave restriktive, siç njoftuan drejtuesit e qeverisë, do të ndiqen me masa mbrojtëse, ruajtjen e distancës dhe protokolle të ndryshme të punës që kanë për qëllim mbrojtjen nga koronavirusi. Kryeministri Spasovski tha se këto lehtësime vijnë pas menaxhimit të suksesshëm me pandeminë, kontrollimin e infektimeve, ndërsa për rastet e reja të fundit ai tha se po ashtu janë në vatra të identifikuara dhe mirë kontrolluara. Megjithatë, kryeministri paralajmëroi se virusi ende nuk është zhdukur dhe se qytetarët duhet të respektojnë masat për mbrojtje nga infektimi.